Përparimi. Përparim Rama. Përparim Rama, po, po. Pse? Sepse mendoj që ka vizion të qartë, mision të qëndrueshëm për kryeqytetin. Përshëndetje. Përshëndetje. I nderuam si je, je mirë? Mirë, faleminderit, që si jeni? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, jam në Prishtinë për pyetjen, kush duhet t'i fitojë zgjedhjet në balotazh në Prishtinë? Përparim Rama apo Hajrullah Çeku sipas teje çdo herë? O, pyetje shumë me vend. Përparimi. Përparim Rama. Përparim Rama, po, po. Pse? Sepse mendoj që ka vizion të qartë, mision të qëndrueshëm për kryeqytetin. Me përparimin Prishtina do të jetë jo vetëm kryeqytet i Kosovës, por do të jetë një qytet i zhvilluar, me një arsim të zhvilluar, me kulturë, me zhvillim të përgjithshëm të qytetit, me investim në infrastrukturë, me investim në arsim, në kulturë dhe përgjithsisht për një qytet më të zhvilluar, më të mirë. Ashtu, i nderuam, faleminderit shumë, kënaqësi që u takuam. Ndërshofshit. Respekt. Faleminderit.